Përshëndetje, sot jena mbledh qëtu une, Gafi, Juski, Ameti, edhe kështu. Alara, edhe Gjejlani. Kena me lujt një loj që quhet, që quhet kjo? Mr. Twister. Jo. Mr. Twister. Ani Gafi? Që po mendon për këtë loj? Tu kena shije me dredh ose spec djekst, kena rrush ose Kom, era kom. Dardh ose kom. Dardh ose erë të komve, kena kërmill ose tropical fruit, kena Coca-Cola ose ushqim të qenit, kena kollidont ose bubblegum, ose banane edhe kalamar. Tash, shka do që ka me dol këtu duhet. Kena me sjell që gjetën, kujt t'i bjesh i gjeta, do me thonë, ka me fillu me hongër. Ato duhet të bëhet një abo. Au! Kush pja nis? Kush pja nis i pari? One. Kush pja nis i pari? Si luftës më i pari, të më Jo, pse më nis ona? Goca jën Antoni Hajde. Jepi. Oh, prishe? Jo, su prish, E, su apo prish. një- Vesh letra. Një thek. Jo, s'ka nevojë na këtë. A, që kjo qështu, a? Po. Jo, e hek atë, e, të mirë tash. A, okej. Pa, unë më të Ma, a duhet me zgjedh vet apo qysh? Jo, heke, që në, heke qëtë, qëtë, këtë. A, këto. Po, ja bën. Kush pja Hajde Ahmeti i pari. Ahmeti. Jo, Po, Ahmeti. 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 Hajde, hec. Ndalu prit. Kush është i pari? Apo lëm gur letër gërshër. Jo, unë e pesilli, okej? Hajde. Hajde. Se cili ka katër shije kam i provu. 1, 2, 3, Ma të 4. njëjtën ku, jo. Jo, ka, do më thënë, nëse të bje ty katër herë, ti katër herë han edhe s'han mo. Okej. Hajde. Fita kështë. Jo, boja më i Qështë mirë. vërës kështë? E kush është i pari? Alara. Ushqim qenit. Hajde me hongër ushqimin e qenit. Coca-Cola ose Ose Coca-Cola ose ushqimin e qenit ki me hongër. Ha? Coca-Cola. Ah, haj, pa na foke. Se, Na fokën e mirë pas. pa na foke, Coca-Cola, tha. Edhe një herë. Kush o tash? Tash. Ti, Ti, ani ti. si pas orës ti pe bëjmë. Okej. Ha. Hajde. Sile, Gafur. çka më une? Ja fillu. Jo, Jo, jo. Jo, tash ti. Ti je, ti e ki zgjedh. Silla. Çka ka lidhje, ti sile në stop, po me rren pe bojna. A, me rren, okej. Po, ki me hongër Banane. ose, jo. Ose banan ose A banane ose kalamar. Ose ka. Hajde tash. unë. Banane? Por e më. Qëra një tash une. Tash rodha është e une. Tash mu qyra më dolin. Sa në fake, kom. Jo, unë s'pesile, Ta sille. se une ka Që ku më dolin qyrat. Qëra. Pret? Banan. Ej, asa ne asne, sille edhe njerë. Tropical fruit. Or O, zot! Hadi inshallah tropical fruit. Inshallah. Oh. Do ja mungon më. Inshallah. Inshallah. Jo, që atë, jo, që atë, jo. Ja, s'ka me ndru. Ah, Beke. Gice. se gice. Pshtaj. Atë tash kush është Jusufi? Jusuf. Jo se më thënë. Po. Ecet. Ha. Mirë, unë e pështova. A pshto, ha, tash Jusuf, tash e ne. Jo, unë, jo, jo. Hajde, hajde, suva. Suva mirë shtu. Mutin e qenit ki më Aha. Banane ose kalamar. Ma, bra. Po. Hajde, shohim mishteri. Falujnë, ai. Banana. E kishë dhe një lamë ashtu. O, a di qysh, ndoshta vetë sopa janë të mira. Një është e keqe. Dy janë të këqija. Rradha të Ametit. Hajde Ahmed. Ah, kërmill, Ose tropical. kërmill ose tropical fruit. Çka? Kërmill kjo ngra. Ja, dush me ongër, dush me ongër tash. Oh, kuku. Gjuje, gjuje, gjuje. Shka gjuje. Ai ka kërmillin. Po ja risi me kojë. Shko, shko, Jo, jo, shpërlej gojën, të Shko, Shpërlej gojën. Shpërlej gojën. Shko në banjo, Ahmet. Shko në banjo. Hajde, tash kush o? Tash, Alara. Alara. Hajde, Alara, ta sillu në për ty. Gjoli. As për nëzë? Ata, Ko vyllë ose? se di. Jo, po A je të lujt? Hajde, hajde. Alara, a e gati? Do të fut. Ja, në mes, në O, mes. do të fut. Në mes. Ja, ja. Edhe një herë. Era komve. Dordh ose erë të komve. Hajde. Hajde. Sa, sa. Era në sqetla. Alara ka unë erë të komve. Ha. E ke qa? E. A e kom erën e mirë të komve? Çu, çu, mos e ha, çu. Kjo gjuje. Atë që keqe është a? Era kom. Tash rradha është e une. Tash edhe këta po mdoken që Po në bre, këqia. edhe mu. A peta? Beri ose reper. Okej. Dredhës ose speci djeks. Qa ja, qa ja. A pendrojna? Unë e po e marrë. Stop. Haje, haje. I me hongër! Çfarë shije? Ë, edhe djeks. Haje, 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 për type. Haje, Që gjuje, qu. haje, haje. Po, po. Kaka. U dorëzon krejt, u dorëzon çfarë s'mëton a shej. Esni mër te baba këtu. Ku janë? Esni, Hajde esni te tash baba ti. këtu. Çoni babën. Kalladont. Kalladonta me gjithë qef e ha, bjere shtu. Çka ka? Bubblegum ose kalladont? Sa kur keni pa dhoma? Kallata? Kejt madhe basharo. Kret më të mira të tina përdori. Hajde të ta provoj një. Këtë më. Po. Bana? Çka? Çka? Mu të qenit. Ah. Këtë më. Nëse ushqimi i qenit se unë do të mirë. Kaka, s'ko ma keq. Yusuf bën e gati ke me vjell. Po, është e keqe. Hajde pra je. Hajde, good boy, good boy. Jo, po, po. Aku, po, aku. Ku shkon? Alara, Alara. a je po me lujt ajo? A do me lujt ajo? Po, po. Ho, kërmill. Hajde si Ahmeti me hongër një kërmill. A kërqinat po dolin a? E ka hongër kërmillin, e ka hongër. Tash rradha. Që unë, po që unë. Hajde bre nini, çka me don nini erë të komve. Ho, ai. Ai. Edhe një, edhe një, Ja, ja, pëlqej. Ja, ja, ja. Nuk ban ashtu. A tja... Nuk ka djeg që kjo. Zoti. Ai, ma e mira. Ja, dhe një, një. Hajde, le, le, merre, merre të katërtën, merre të katërtën. Hajde, më spi qëllon këlldont, kalladont. Edhe dy. Kalladonta? A sa e mira? Sa e mira? Kalladont. U, tash unë e kom radhën. Unë po tash. Ku? E verdha. Ama të shumë? E verdha, e verdha. E verdha? E sholla ka me qëllu qokën. Ja thaj. Ah. Shka ke, shka. S'bon më e dore, ja, ja, ja. Jo, ne s'kam të luajt tek. Kush ka me e lujt tash? Far loje pa lidhje. Kush e ka? Jusufi Ja, e ka radhën. Jusufi e ka radhën, e. Hajde Jusuf, s'ka dorëheqje, e. Jusufi me hongër erë të komve. Jo. Le jani që. Që. Ushqimin Jo, e jo, qenit. sulla, e hongra poshtë. Tri herë, tri herë. Hec, Jo. me hongër ushqimin e O, jo. qenit. Hec me hongër ushqimin e qenit. Mavra. Të boft mirë, Jusuf? Mavra. Ama ne fallon. O, të boft mirë. Ha ha ha. Good boy. Hajde, hajde, hajde. Qa? Ty doket e mirë. E po. Ja, po që hyre. Mira që luna. Kush më bën? Ti ja? Hajde ta provoj unë. Era kome. Aj, era kome. Ka, cila është? Që kjo? A e provove ti por ose erën e kombe? Jo, në kalamari. Uj. Squid. Era kome, a është e mirë? Shumë e mirë. Dardha? Një, dy, apo tre? Tre. Erë të kombe. Sholla s'po më del më rëzot. Sholla në i dorë. Ja, s'ka. Po e njerë pak, shko është ajo me njerë me Sholla këtu. është shumë e keqe. Farshije. Çfarë shije? A era mirë? Era indian. Na nuk e dim. Nuk e Kuku jo, ja. Shiko se të Kjo pra është fundi. Faleminderit shumë që e keni kështu këtë video. O mor çfarë edhe pak edhe pak. Qysh edhe pak. Edhe Hajde pak. edhe Po, pak. kryja, ja. Ja. Katër herë më, katër herë e provova. A e provove katër herë? Katër herë më e A provova. Jusufi pas Jo. Po na fitova. Jusufi as një hiç. Faleminderit shumë që e keni kështu këtë video. E bëfshit natën e mirë. Sa më shumë like, sa më shumë subscribe. Natën e mirë. Kush do më ngër kom me shtypja një kimetit. Që ka hala këtu. Ja, keq, ma keq. Shumë shijet e këqija kanë. Po shumë. Unë asnjë se kom ngër të keqe. Fare era po. Që e mere e. I, me Era liga. Me komenu që janë adin me shije pak më të mira më të pasur. Po dhe u s'ka nevojë se po një. Par mendimi ki? Mendimin e kom shumë të mirë. Shumë provoni këtë lojë se pja vlej ka me hongër shijet komve. Hani, ju boft mirë. Ti? Ik. Po pse keq shihet më ka qenë mirë po. Zëmë Ti? Tre shije të këqija më kanë qëllu, veç një më ka qëllu e mirë edhe Unë e katër të mirë. ju kisha thënë mos e provoni këtë sen, se s'janë të mira. Ti? Se luma që t'joj. Ti? Osun. Ahmet? Ju s'ka Ti ja ke me lujt mo? Jo, a? Bye bye, bye.